nga populli shqiptar drejtuar popullit të Palestinës. Mjaft më 70 vite vuajtje. Mjaft më 70 vite pas tredhën e emigrim. Fund pushtimit dhe prot themelimit të shtetit të Palestinës. Free Palestine! Pra mbulevardi dëshmorët e kombit në Tiranë, një grup qytetarësh kanë organizuar një tubim pajësor në mbështetje të popullit palestinez pas vrasjes së 10 palestinezve nga forcat izraelite gjatë protestave në kufirin e Gazës. Tubimi është bërë në organizimin e shoqatës së mirëqenies Shqipëri Vendet Arabe në Tiranë në bashkëpunim me ambasadën palestineze në Shqipëri. Pjesëmarrësit me pankarta në duar si Xhamia Al-Aqsa, qyteti Kuds, janë vijat e kuqe të besimit islam dhe me flamujt e Palestinës kanë shprehur mbështetjet e tyre për popullin palestinez. Të paktën 60 palestinezë u vranë dhe qindra u plagosur me armë zjarri nga forcat izraelite përgjatë kufirit të rripit të Gazës gjatë tubimeve të fundit për përkujtimin e përvjetorit të Nakbas dhe kundërshvendosjes së ambasadës amerikane nga Tel Avivi në Jeruzalem.